kemi dalë në sot për gjuhetim, në sheshin. Dhe në fakt, kom kapë siri vetëm goca në flok bjonë, mësi ju. Hello! Hello! Që është kjo bukuroshe kështu e veshur me të bardha dhe me sfi e shit? Do bëjmë ca sfida shumë cool bashkë, gjo se ti pranosh, që ti thjesht duhet zgjedhësh një nga këto kartat. Okej. Okay. Dhe karta jote është këndo një këngë me mua. Okej. Okay. Sa do që ti ke qef. Kënga preferuar? Gurët me rëdzuar, prabaj nuk më dëgjon. Jo, jo, harba teksin. Gurët janë rëdzuar. Kujtë është këngë, ami? Po përpiqesh edhe këndoj këngën time ti? Po. Oh, kënga ime është kjo? Po të bukur e pas kam për gurët. Hajde filloj edhe një herë. E këndoj bashkë. Hey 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 hey. Më vlonë dhe më zjek, si vulkani pjek. Dhe se më gatrove dhe mua tani, gati të shpërtej. Shumë bukur varë dhe një të bëjmë një cheers bashkë me të borë. Okej, cheers! Why not? Gurët ja rëdzuar, prava i nuk më të gjohë. Muret, jo?